Mre, e, gjeki, unë o trullon, a tash njëherë, e me tra shkelem qështu cosi, trulloni zana. Unë qëto me si hapësyrë. Ej, ta ha zemrën, gjeki, shpirt jam, hajde qëtu afro. Hajde, hajde më i puthi pak, afro më qëtu, gjeki, çfarë tipi katastrofë. Po kënaqu edhe ti, a peshe dielli, unë për ty erdha ta ha zemrën ta ha. Ti që të ka bë kryt. Zemra eme. Shkonu. Qashtu. I, ue e tini eme të hajtë loshkën, rezit do apëshin arë në kërmi, unë e për ty erdha. Kënaqu. Qa po di qa po shqetësohen shtu, çfarë njeri bre? Pse u knena? Ha, që qa po këshirë? Ku për të mirë, pas ke që të qenë. Normal që është i mirë. Sa vjet i ka? S'ka vjet ky. Ky ka 6 muaj. Ku për i mirë të kaka? Nuk të hanë ky, shumë i mirë, unë mas shumë të i dumë botë. Gjeki, qyragjën. E ku ke marrë? E ku marrë në Gjermani, ma ka pru danja. Sa pare ke ble? Këta, këto e kum ble 450 euro. So? 450 euro e kum ble. 450 euro ke ble që qenë? Po. E budalla ti. Po mi posë në 450 euro kisha ble një viç. Kisha hangër të ndim në mesh për budalla. Çfarë njeri, hajde Gjeki.